aktivitetin e një aktivisti që nuk bie ndesh me politikat e sistemit dhe lufton çdo lloj keq përdorimi të sistemit nga leadershipi i tij dhe normalisht ai fitoi në mënyrë graduale zemrën e mjaft të qytetarëve rusë. Kishte ndikim zoti Gjoka NATO Kora, por edhe jashtë saj. Kishte ndikim Navalni NATO Kora që ju keni qenë ambasador. Çfarë ndikimi kishte në shoqëri po edhe në nivelet politike? Ai pa natyrisht kishte një lloj ndikimi, jo shumë në nivelet politike sepse dihet sistemi si thuash vertikal i ushtrimit të presionit nga lart poshtë politik në të gjithë sistemin e Federatës Ruse dhe nga ana tjetër dihet edhe trysnia e madhe dhe instrumentat që përdor makineria e administratës ruse kundër çdo lloj fryme opozitarizmi. Kështu që ndikimi i Aleksej Navalnit ka qenë kryesisht në drejtim të shoqërisë, në drejtim të shtresave të ndryshme të shoqërisë, natyrisht edhe të intelektualve, dhe ka qenë i vetmi që ka grumbulluar dhjetra mira demonstrues në përsheshet e Moskës, duke e ditur se përsëri do përfundonte i arrestuar, i ndaluar, i burgosur, i përballur me sistemet juridike, deri sa pastaj liroi përsëri dhe ai e rifitonte përsëri aktivitetin. Por natyrisht presioni ndaj Navalnit erdhi duke u shtuar, duke pas parasysh rritjen e popularitetit të tij dhe çka u bë më evidente gjatë zgjedhjes për kryetar bashkie në Moskë në vitin 2013 dhe natyrisht dhe si thuash politikën ose më mirë fushatat politike që ai drejtoi edhe në kundërvendje ndaj zgjedhjes së zotit Putin si presidenti i Federatës Ruse. Kështu që gravitacioni i tij politik opozitar erdhi duke u rritur dhe ai pastaj u vu në shinjestrën e mirë të administratës së lartë të Kremlinit. Dhe këtu kam parasysh helmimin e tij me Novichok në vitin 2020, i cili shpëtoi fal një trajtimi shumë të specializuar për